Klinika infektive është e mbushur me pacientë të prekur me COVID-19, pas valës së fundit të infektuarve. Rritja e numrit të tyre ka alarmuar edhe kryeministrin Abdulla Hoti, që vlerësoi se gjithë qytetarët janë të rrezikuar. Për këtë shkak, ai nuk e përjashtoi mundësinë e karantinimit. Jemi duke konsideru nëse duhet të ndërmarrë masa për karantinimin e disa prej lokacioneve ku ka më shumë të rastet. Mirpo, kjo nuk është vetmja. Pas takimit që u zhvillua ndërmjet kryeministrit Hoti, ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj, së bashku me Komitetin për Pandemin, doli që disa masa mund të rikthehen e cila do diskutohen në mbledhjen e ardhshme të qeverisë. E nëse këto shndrohen në vendime, qytetarët edhe mund të ndëshkohen për mos respektimin e tyre. Njëra nga ato është mos mbajtja e maskës. Ekzekutivi do diskutoj edhe për reduktimin e stafit në institucione publike dhe private, si dhe të mbyllën sektor të caktuar ku ka të infektuar. Po ashtu do diskutohet edhe ndalimi i grumbullimit të njerëzve më shumë se 100 persona. Të gjitha këto po rrjedhin si pasojë e rritjes së të infektuarve dhe situatës jo të mirë. Për këtë i pari shëndetësisë, Zemaj ka gjetur fajtorët. Nuk mund të thuhet që ishte e papritur, por që për fat keq ka rezultuar me rritje të numrit të pacientëve që kërkojnë tretman spitalor në kliniken infektive. Edhe kjo gjitha është si pasojë mos respektimit masave të ndërmarra, mos respektimit nga ana bizneseve dhe veprimtarive tjera të lejuara, por edhe nga qytetarët. Sa i përket veprimtarive të tjera që ishin paralajmëruar të hapën gjatë verës, u tha se kjo do të bëhet varësisht nga rritja dhe përgjegjësia e treguar për mbrojtjen e shëndetit.